Natyra i ka falur gjithçka, por mungesa investimeve ka lënë pas në kohë. Ndonse është pjesë e 100 fshatrave turistik, një nga projektet më të rëndësishme për zhvillimin e agroturizmit, fshati Skuraj në Kurbin, i cili ndodhet mes dy vargmaleve dhe lumit mat, nuk ka marrë aspak vëmendje nga pushteti vendor dhe qendror. Ne i bëjmë apel, mi fjalë domethënë bashkisë, i kemi bënë vazhdimisht dhe i bëjmë prap. Që ta shofi këtë punë, mi fjalë domethënë pak na çaj hallin si fshatarët si gjithë. Et na bëjmë mi fjalë na riparojë që të kalojmë. Do t'ishte gjoha ma dhe fort, mi fjallë si për ne, si për ne fratë, sepse në setin e vetë, kështu që do t'ishte gjoha ma dhe. Vend turistik, me pas lezat shpishti, vetëm me kalu, që dhe mos më prejuz në e verës, na shumë levërzi qoftë të gjeveris, qoftë tonën, sepse edhe na shofimi farë drite, edhe shteti, edhe kalimtarë që i thamë një herë se vinë e kalonjë, do t'ishte gjoha mirë, mi fjallë do lumë kush dhe të vendet në dorëm këta, se dhe të shifte në vetaj, se sa bukur dhe të ishte, sigur të mbate ura. Problemi i kryesor është ke ur pasaren bi lumin mate, sila është dëmtuar dhe ndarë në tre pjesë, duke u kthyer në rrezik për jetën e banorve që kalojnë aty. Ata e konsiderojnë të pafalshme mungesën e vëmendjes nga bashkia Kurbin, ndaj kësaj zone me potencial të jashtëzakonshëm turistik. Bashkia për brengun e lumit, për mbimbajtjen e lumit mat, si e njifet historikisht pikë turistike, ka të nëzitë porti dhe rizike edhe rrugët e fshatit si se kemi të regullta, por probleme ma madhë edhe bregu i lumit se bëjmë edhe plasht gjatë verës. Pavarësisht interesit, mungesa investimeve kryesisht në infrastrukturë, po imban vizitorët dhe turistët larkë fshatit Skuraj me histori qindra vjeçare dhe bukurinë natyrore.